Nata magjike e çiftit Kiara Luiz. Ata shkëlqejnë pranë njëri tjetrit dhe ja si janë paraqitur në këtë dalje tjetër televizive, mund të themi se Kiara ka ditur të godas me veshjen e saj, madje dhe Luizi duket shumë bukur i veshur klasik. Ata të dy kam përbërë dhe çiftin më të lezetshëm dhe të bukur të estradës shqiptare, cili sigurisht vëmendja dhe syt kanë qenë tek ata.